Dihet që ende nuk dihen të gjitha detajet, po ndërkohë kemi vetë shkrimtarin që nuk e di emrin tashmë, kryeministri quhet Robert Fico, një kryeminist i djathtë, i majt. Jo, i djathtë, nuk është i majt. I majt. Je i bindur? Apo atëre që ka komplet ndryshe skema, unë kujtoja se ky ishte i djathtë. I majt. Ka bërë aliancë me populistët e djathtë, apo atë që quhet e djathtë ekstreme në Slovaki. A, dakord atëre. Ky është antarësuar në Partinë Komuniste në vitin 1986, është zgjedhur për herë të parë deputet në 92-shin, ka formuar një parti të vetën, ka qënë të ke majta, bindjet nuk janë totalisht majta, ky cilësohet populist i majt, së fund më ky ka... E ka... Nacional-socialist? Këto quhen më shumë ti sot konservator nacional, nacional konservator. Jo, pa atëre, nuk është i majtë që se është konservator, nacional konservator. Edhe majta është nacional konservator, edhe djatha është nacional konservator. Ja është dukur tani, ja është dukur kufit, nuk kuptuat. Nuk kam më kufi. Nese qënë si ka? Ka një aliancë, ka një aliancë. Unë nuk ishtë dakor në politikat e ti. Ndërko, kemi reagim ka Moska, zyrtare? Deri më tani, vetëm ka reaguar Russia Today, kemi krye artikullin e saj që thotë, citonte një deputet rusi cili thoshte ky është atentat ndaj marrëdhënieve mes Moskës dhe Bratislavës. Duhet thënë që kryeministri që u godit sot e që nuk dihet do jetojë apo jo, dhe ne do të marrim vesh sepse jeni të updateuar tani me lajmet që vijnë nga çasti në çast, larg qoftë ai dhe mund të vdesë, se ka marrë 5 plumba dhe lajmet thonë që ai është gjendje shumë kritike për jetën, nuk e dia do i mbi jetojë apo jo, këtyre plumbave. Ishte një kryeministër pro-rus? Nuk mund të themi pro-rus, ky ishte pragmatist. Dhe ishte neutral me Ukrainën, thoshte ç'po kemi le të merrem me Ukrainën. Ky ishte qendrimi i tij, bllokoi, ishte në të njëjtën linjë me Orbanin, ishte drejt bllokimit ose më saktë ka qenë kokfort sa i përket çështjeve të Brukselit për dërgimin e armatimit në Ukrainë, përdorte maksimumin e mundshëm për të marrë përfitime për vendin e tij, cilësohej pro-rus nga shumë eurodeputet, por gjithashtu edhe kryeqeveritarë të tjerë në Evropë. Ajo që duhet thënë është ministri i brendshëm slovak ka cilësuar vrasje me motive politike. Sa po ka bërë tani para disa minutash? E ka bërë këtë lloj deklarate dhe duhet thënë që nga të gjitha reagimet që kemi mundur të mbledhim, nuk ka ende, le të themi, qartësisht se çfarë ka ndodhur, pritet deponimi i personit që ka kryer atentatin. Ka një polarizim të situatës në Slovaki. Më duket se Ledio ka diçka nga fjalët e tij. Ledio, e kemi shkrimtarin që ka folur? Se më duke se e kishe, apo jo, më the që e kam. Ta shohim pak shkrimtarët që ka thënë, pasi e kanë kapur. Nesë vlasin së politikë më adi. A për e të stisa, për e të njësja të sonë në rozhodo u qonë? Vetë, së likvidovan e mazë medija, preshu RTVS je napadana, preshu së ludja mazë adje, preshu vjodjen i së funksionë. Nuk dim fare se çfarë thotë sepse janë lajme të sigurisht nga që jemi në moment ne nuk e dim se çfarë ka thënë ai. S'kem pas asnjë mësim, por ky është autori i ngjarjes. Për ta përmbyllur, jetojmë në një kohë kur polariteti është tehet i madh. Akuzat e politikanëve ndaj njëri tjetrit si tradhtar të interesave kombëtare janë shumë të mëdha. Pikrisht kur shohim që këto akuza shtohen, kur shohim që këto akuza shkojnë deri poshtë tek qytetarët, kur shkojnë deri tek militantët, atëherë ne mund të shohim që ngjarje të tilla shumë të rënda larg qoftë edhe mund të përsëritet. Sebastian, është një rast i izoluar? Besoj se është rast i izoluar. Pra nuk do ketë më shumë hapësirë, nuk do ketë pra fatkesish për kryeministrin nëse si bieton plagëve, po ti mendon që mund të ketë një kontekst gjeopolitik atentatin ndaj tij? Jo, nuk besoj se ka. Apo është thjesht izoluar te rasti i këtij shkrimtari që nuk kuptuan arsyet akoma sepse e ka bërë. Dhe ai ka thënë thjesht që unë nuk jam dakord me politikat e tij, kaq. Rastet të këtila mund të kenë kontekst më të gjërë në rast se qojnë në luft. Ky rast është një rast tragik, më të bëhet më tragik në rast se humbi jetën, urojmë që a i të shpëtoj, por... Po të mbetet i izoluar geopolitikisht. Mbetet i izoluar geopolitikisht. Kush ka dëshirë të thotë në i fjalë për këtë që të kaloj këtë pjesë, sepse ne do jemi gjatë emisionit? Shkrimtarin mund të themi në qofë se ka interes. Jepi flogërt, po pa tjetër. Bëhet fjalë për shkrimtarin 71 vjeçar Juraj Sintula. Juraj Sintula. Sintula, po. I cili rreth orës 15 ditës sotme ka qelluar kryeministrin Fico, e ka thirrur paraprakisht Robert, e ja pa këtu, kryeministri është afruar, ky e ka qelluar, shkrimtari është i njohur në vendin e tij. Para se të vazhdosh, duhet thënë që ky shkrimtari, mesë duket për arsye që ne nuk i dim,
punonte eroje private në një kështu. Më herët, ja. Më herët ka qenë po. Domethënë 71 vjeçari është një nga themeluesit e klubit letrar Duha në vitin 2005, deri në vitin 2016 ka qenë kryetar i këtij klubi dhe ka shkruar 3 përmbledhje me poezi. Nga viti 2015 është antar i shoqatës së shkrimtarëve slovak. Në vitin 2016 ka punuar si eroje sigurie në një qendër tregtare dhe eventualisht për këtë pasojë ka dhe armën që ka qelluar sot kryeministrin. Një ditë, madje një ditë është dhunuar nga një trafikant droge që i ka shkaktuar pas një sherri në supermarket dhe arsyet e aktit që ka kryer sot, përveç asaj që vet ka deklaruar që nuk pajtohet me politikat e tij, janë ende të paqarta. Por kjo është historia, pra nuk është ka shkruar vetëm 3 vëllime me poezi, ka qenë kryetar një klubi shkrimtarve, por nëse po nga nesër do marrni vesh më shumë. Është egzageruar pak kjo shkrimtar super i njohur në Slovakië kështu më. Tani po është super i njohur. Por tani do të prek konspiracione pafund. Do prek konspiracione pafund. Nëse Ledio e ka gati një titull, nuk po them më shumë se kaq. Nëse ndodh diçka Ledio brenda orës 11 që ne kemi këtë emision dhe jemi me Evangjelin në studio dhe me çunat, të lutem do të lemroj të aplasësh në ekran, dakor? Nuk e themi se çfarë është. Gash, kështë që thoshën e i fjallë të kjo? Po, vetëm diçka që mbrojtja... Gjitë ajo trupa e ruajtësve, e bodyguardve, e gjithë... Një burë 71 vjeç, të vidhë të shkrepi 5 herë. Po, pra, që di e madhe. Pesë pluma janë duhet kohë për ta bësh. Ndoshta nga që nuk ka ndodhur dhe nuk është mësuar, të pakën perëndimi ka shumë raste sporadike sulmeve ndaj liderëve. Edhe japonezën hoqin qafë që e palosën. Po edhe në Japoni pra. Nuk e di vetëm, ndoshta vetëm presidenti i Amerikës, vetëm presidenti i Amerikës. Protokolli. Sepse janë populistë dhe nuk e mendojnë dot që gjatë kamerave. Gjatë zeluar të mbetet thua. Për mendimin tim, kjo është një mesaj, është një mesaj për... Sepse korupcioni, apo populizmat, apo shqipë... Edhe pse Slovakia ka... Se vëndet që e rëthojnë, pra Bratislava e shumë e bugur, po dhe standardi e tesës... Socialia ka probleme ekonomike, janë bërë shumë pazare mes partive politikës. Unë mendoj se vazhdojnë tjena autokrat duke ruajtur nga armiku rusa po armiku të shofin që armikun e vërtet e kanë brënda popullit tyre dhe armik vetëm se për faktin se mund të marrin njëdën. Ka harruar tiki nga pushteti, që si qëta Sebastiani që prej 92-shit e diri tani më kishe bërë... Jeshtë në politikën? Loj karriere politike shumë të konsumuar dhe ka vajtër aty ku nuk më banë më, kështu që... Një gjithë shkurtër. Kjo ishte ajo që do të thonë. Përëndiri, Gash, marsi qëna... Kur goditë e do dhejsi, me qëllim për të avrarë? Ndryshimi nga antikitetin, ditë të sot, me shkujtë... Me se përëndiri... Vrasja e pushtetarëve të mdhej, me thikë... Me harqe. Me harqe. Po kryesisht bëj nga njëre si ishe nafër, pra ishe në pjesë o borët. Që bëjnë nga vetë pjesa e brëndshme e pushtetit për t'ja për rrugë një pushtetari të ri. Diferenca, po ta si edhe në kone e sotme, është që distanca midis popullit dhe edhe në rastet tja të atentatës, merë pjesë popullit. Pra nuk ndodhë më nga brëndë, kushe stisi si kanë ndodhur, kushe kanë zirë. Ministri Fico, ka qenë pro-rus në politikat e veta dhe kunder politikës amerikane. Pra gjithë... Po, ajo që mund them që nga mësor antikitetis, po të marim rastin e Filipit të dytë, Macedonë. Shumë tja, gjithë mund ka ndodhur, Pauzani për shemë, ishte një nga njërës... Krasi dhe gjithë...
personazhet e tjerë që kanë pjesëmarrës në këto atentate që i bën pushtetarëve janë edhe populli. E kuptova. Pa ngjer do thosh në një fjalë? Pra në histori në plotësim Lut ka patur të njëjtin fat në vitin 461 para Krishtit, para erës. Kush kshu? Mentori i Perikliut. Aha. Edhe ka kapsuar atentat? Ushtarak, ka qenë dhe politikan. I pa korruptueshëm dhe i ndershëm. Por në këtë rasë nuk e dim. Të mbetë. A fitoj betejën e jetës. Në lidhje me, besoj se është rast tronditës, që e vrasja e fundit e një kryeministri apo kreu shteti ka qenë në vitin 1986 në Suedi. Atë kryeministri suedez, po bravo, po. E vrans në një kohë që dilte nga e gjasht. Po jo, më vajtë, ka pasë një tani Suedi vonë, më në bëmë tukë. Se në të vra me snajper, po. Po, arki duka. Po, kemi në... Ka ndodhë disa në Europë. Arkiduka Franz Ferdinand. Kush? Arkiduka Franz Ferdinand. Po, pra, minë rego, jo tani jo. Êshtë janë të shokua në fakt, deklaratat nga të gjithë anët e botës shprehnin një ndjenjë të... ...bajtje për motivet e vërteta dhe për zhvillimet që mund të pasojnë. Normalisht është urimi që të fitoj betejën me jetë. Bukur, digjo. 10 minuta që zë kemi lajmë, dojë themi gjatë emisioni, zënja zotri, jemi në scrolling, si shumë 11 të darkës, me vanjë mërëni, sepse e para nuk dojë lodi, por ju që nuk e dori shumë librin, me jo më shumë se sa 100 sa ka vanjë lë fix, nga të cilat, sa i bje? Një treta janë në Shqip, një treta në Greqi. Para se të flasim për këtë, sepse unë e di që ju me zi e prisin në faktë i gjë, le të flasim pak kalit. Vizitën e Ramsit, vizitën. Asë ishe vizitën. Ndërkohë që ledi o plë,